Në kuadrë të turit rukëtimi për Shqiprin, kreu i partiz demokratike, Lulzim Basha zhvilloj pas dite në gësaj të mërkure një takim në qytetin e firit. Basha undal të këboshti i programit fiskal të partiz demokratike për i më këmbje në ekonomis, që bazohet në pes hapa. Spari, do të konsiderohet biznes i vogu qdo biznes me gjiro vjetore nën 14 milion lek të reja në vit. Hapi dytë është eliminimi të gjitha taksave dhe tarifave lokale dhe qendrore, kryesisht lokale, dhe përqendrimi i tyre në një taksë të vetme prej 0.5% e xhiros vjetore. Vendosja, fiksimi, ngjitja e pullës fiskale në hyrjet të biznesit vogël si mesazhi i ndalimit të pranisë çdo inspektori tatimor dhe skatërti masa të cilat do të prekin edhe biznesin e vogël, edhe konsumatorin, edhe biznesin e madh kanë bën me dy komoditete bazë të ekonomisë, që është nafta apo karburanti të tërësi dhe energjia elektrike. Çmimi i energjisë elektrike sot për biznesin dhe konsumatorin shqiptar është më i lartë në Ballkan. Çmimi i naftës sot është më i lartë në Ballkan. Dhe hapi 5 është rroga minimale, vendosja e rrogës minimale brenda vitit tonë të parë qeverisjes në nivelin prej 300 eurosh. Ndërko, kreju i pëdë shtoj se veç këtyre pikave me ardhje në pëdë në pushtet, do të ndërman një moratorium për shkryrën i inspektoratit atimor brënda një afadhi 6 mujur me qëllim reformimin e tyre.